vetëm 15 minuta pas të rrimit të viteve, Channel One dhe Ora News kanë dhuruar një spektakël për të gjithë qytetarët shqiptar. Në fakt, ky festival fishekzjarësh ka qenë i vetmi organizuar në kryeqytet, siç është i ambitor të festimeve, duke ja shtuar edhe më shumë bukurinë festës dhe duke ndezur atmosferën në temperatura që ishin nën zero. Festivali i fishekzjarëve në ambientet e Channel One dhe radiotelevizionit Ora News ishte edhe surpriza e urimit me shpresën që viti 2015 të sjellë më shumë dashuri, paqe dhe mirëqenie në familjet e të gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen.